Përshëndetje të dashurit e mi. Jam Gentiana dhe do të bëjmë bashkë sot një meditim me dritë ndriçuese që t'i falim vetes tonë, fuqizim dhe pastrim. Gjeni një vend të qetë, pa shqetësime të jashtme, ulur me shpinën tuaj drejt. Merë një kohën tuaj për të relaksuar dhe të ndiheni rehat në vendin ku ndodheni. Mbyllni qetë sytë dhe filloni të vëzhgoni frymarrjen tuaj. Vendosni duart përpara krahërorit, në qendër të zemrës tuaj. Si fillim, sillni vëmendjen tuaj tek trupi dhe vendi ku jeni ulur. Vëzhgoni se si ndiheni në trupin tuaj, brenda tij. Ndjeni ritmin e frymarrjes në trupin tuaj. Tani, filloni të qetësoni ngadalë muskujt e fytyrës, muskujt rreth syve, muskujt rreth buzëve dhe muskujt rreth mjegrës tuaj. Merë një kohën tuaj. Trupi yt i ndjek udhëzimet e tua. Tani do të fillojmë të marrim disa frymëmarrje të ngadalta. Frymëmarrje e thellë nga hunda dhe frymëdalje nga dartë nga goja. Frymëmarrje të thellë duke nxjerr barkun nga jashtë dhe frymëdalje të ngadalta dhe të qetë nga goja. Frymëmarrje të thellë duke nxjerr barkun nga jashtë dhe frymëdalje të ngadalta dhe të qetë nga goja. Bëje këtë disa herë. Lejoni gradualisht në përmjet këti procesi trupi dhe mendja juaj të qetësohet. Vëzhgoni se si mendja në përmjet frymëmarrjes gradualisht fillon dhe relaksohet. Merë frymë thellë dhe nga dalë. Nxirë frymën qetë dhe relaksohu. Tani, lini duar qetë për sipër këmbëve të kthyera nga qielli. Vazhdo për pak akoma të fokusoheni tek frymarrja juaj. Vëzhgoni frymarrjen tuaj tek futet tek trupi dhe sjell aty oksigon të pastër. Dhe me frymëdalje, del duke nxjerr energji të panevojshme. Duke marrë frymë, vëzhgoni se si trupi dhe mendja juaj relaksohet akoma edhe më thellë. Tani, përdorni fuqinë e vizualizimit dhe ftoni dritën ndriçuese. Krijo me fantazinë tënde një dritë të mahnitshme ndriçuese. Dritë e pastër ndriçuese. Imagjino që kjo dritë ndriçuese zbret nga qielli
si një shit drite I mahniqëm. Filon lart nga qielli dhe ju lan me rjedh dhe fuqi. Drita ndriçuese të lan dhe pastron çdo energji të panevojshme. Vazhdo me çdo frymëmarrje që merr të mbushesh me këtë dritë ndriçuese. Vizualizoje sa më të pastër të mundesh që rrjedh dhe depërton në gjithë trupin tënd. Imagjino me çdo frymëmarrje veten tënde që gjendesh poshtë këtë shiu drite ndriçuese që rrjedh nga qielli. Kjo është një energji e mahnitshme pastrimi, energji fuqizimi, energji ndriçimi. E ndjen me çdo frymëmarrje që depërton në trupin tënd, në çdo qelizë tënde, dhe largon çdo gjë që si nevojitet. Merr frymë thellë dhe ndje që futet dhe rrjedh lehtë në gjithë trupin tënd, duke pastruar atë nga çdo energji e bllokuar. Merr frymë thellë. Merr frymë thellë, dritë ndriçuese. Lejoje dritën ndriçuese të depërtoj në çdo qelizë të trupit tënd. Vazhdo në rrjedh me fuqi nga qielli dhe depërton në çdo qelizë të trupit tënd. Ndjeje atë. Në çdo frymëmarrje, ti i dhuron trupit tënd këtë energji pastrimi, energji fuqizimi, energji ndriçimi. Mrekulli, ndjeje atë energji të pastër, të qetë, të lirë. Merë frymë thellë dhe nga dalë dhe imagjino dritën ndriçuese që vete dhe pastron aty ku ti ndjen bllokim. Aty ku ti ke nevojë për çlirim nga negativiteti. Aty ku mund të kesh ndonjë dhimbje. Merr frymë thellë, dritë ndriçuese. Dërgo dritë ndriçuese aty ku të nevojitet. Ti mund ta bësh këtë. Ajo është e pashtershme. Merr frymë thellë dhe ngadal dritë ndriçuese. Tani fto dritë ndriçuese në çdo aspekt të jetës tënde. Në çdo frymëmarrje ti pastron dhe çliron, mbush me pozitivitet çdo aspekt të jetës tënde. Ti ndjen fuqi. Ti ndjen lehtësi. Ti ndjen shërim të thellë. Çdo qelizë në trupin tënd rezaton nga kjo dritë ndriçuese. Në çdo frymëmarrje rezaton në energji të pastër pozitive. Dhe duke nxjerr frymën tani, ndërkohë
Këtë dritë, jashtë teje, në aurën tënde, në të gjithë dhomën që gjendesh. Brenda dhe jashtë teje, ti rezatone në gjithë pastër pozitive, energji fuqizimi. Ti sa po shërove gjithë trupin tënë. Ndjeje energjinë e shërimit në trupin tënë. Dhe ky trup po të falenderon ty. Faleminderit për shërim dhe fuqizim. Ndjeje gëzimin e ti. Ndjeje thellë. Ti je i pastër tani, je i fuqishëm, je një njeri i ri. Merë tani pa kohë dhe fillo sirëve të dijen tënde në vendin që gjendesh. Gëndarë fillon dhe del nga qëndrimi i lehtësis. Je gati t'i hapësh syt. Hapi syt. Ti je dritë. Energji e pastër hyjnore.